Urgjenca e Spitalit Bashkiak në Pugredit shfaqet me një fluks të shtuar pacientësh ku gjatë 24 orëve të fundit janë regjistruar rreth 80 vizita, ku pjesa më e madhe dominojnë pacientë të prekur nga COVID-19. Mjeku Dimitraj Shprifti pohon se numri vizitave është çdo ditë në rritje, por po arrin të mirë menaxhohen mjaft mirë nga stafi mjekësor i cili po qëndron në gatishmëri të pacientëve. Ndërkohë, më i qetë parashitet pavioni pediatrisë së fëmijëve, ku në një vit pandemi kanë shënë me një fluks të ulët me virozat e leta. Mjeku pediatër Bexhet Liçkollari na ka bërë me dije se në dy javët e fundit ka patur një rritje të lehtë të vizitave të fëmijëve, me probleme shëndetësore të rrugëve të sipërme të frymëmarrjes me çrregullime të aparatit tretësi dhe raste të pakta me COVID-19. Gjatë situatës së pandemisë, numri i vizitave arrinte deri në 15, ndërsa aktualisht gjatë 24 orëve të fundit bion të jenë në rreth 20 vizita. Sipas mjekut, kjo situatë me një rënje të ndjeshme është edhe për shkak të pandemisë, kur prindrit e fëmijëve kanë zgjedhur që mjekimin ta kryejnë pranë ambienteve familjare me qëllim shmangjen e kontakteve me individët e tjerë.